is that both leaders confirmed that there is no other way forward. Asgjë nuk është teknike, por të jetë politike në dialogun Kosovë-Serbi, sipas përfaqësuesit të posaçëm të Bashkimit Evropian në këtë proces, Miroslav Lajçak. Këtë deklaratë përfaqësuesi i Unionit Evropian e bëri pas takimit me zëvendës kryeministrin për dialog, Besnik Bislimi, i cili të mërkurën në Bruxelles do të takohet me udhëhecin e delegacionit të Serbisë, Petar Petković. E mirëprita zëvendës kryeministrin e parë të Kosovës për një diskutim para takimit të nesërm në kuadër të dialogut në nivel të shefave të ekipeve negociatore. Gjithçka në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është të jetë politike, asgjë nuk është teknike. Në qeverinë e Kosovës nuk dhan detaje lidhur me takimin e planifikuar për 7 korrik në nivel të shefave të delegacioneve me ndërmjetësimin e BE-s. Në anën tjetër, delegacioni i Serbisë ka paralajmëruar se temë diskutimi do të jenë marrëveshjet e nënshkruara më parë në procesin e dialogut, duke vënë theks të veçantë tek ajo për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Duke refuzuar ta quaj vazhdim të dialogut, kryeministri Albin Kurti ditë më parë takimin e 15 qershorit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić e vlerësoi si diskutim për kapitullin e ri. Kishim takim për kapitullin e ri dialogut. Nuk ishte vazhdim të dialogut të vjetër me një takim shtesë. Sepse nuk mund të dialogojmë pa u marrë vesh për agjendën. Sido që të quhet, ky takim është vazhdimi i dialogut të nisur para një dekade në Bruxell, thot njohësi i këtij procesi Besnik Vasolli. Ky është vazhdimësia e dialogut, domethënë nuk është që kemi kushte të tjera ose parametra të tjera të përcaktuara nga ndërmjetësuesi, nga BE-ja. Tani ne e konsiderojmë që ndoshta është fillimi i diçka të re ose më ndryshe dhe unë kështu edhe i shoh këto takimet të niveleve më të ulta se sa të kryeministit ose kryetarit, presidentit të shtetit të Serbisë, ku do të diskutohen besoj temat më konkrete që do jenë në agendë. Pasi tha se takimi i SOMRK-s në nivel teknik do të jetë në shërbim të takimit të nivelit më të lartë, Vasolli tregoi çastin që Kosova duhet të ketë karshi obligimeve për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Duhet ta bëjmë shumë të kuptueshëm edhe për palët të tjera në këtë rast, posaçërisht për ndërmjetësuesit miqtan evropian dhe amerikan, që ne nuk kemi kundër drejtave të komuniteteve ose të komunitetit serb në Kosovë. Ne jemi që ata të kenë lirit dhe të gëzojnë të mirat e vendit që Kosova i ofron, po nuk guxojmë të rrezikojmë që ta bëjmë Kosovën një vend jo funksional. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pritet të takohen në Bruxelles në fund të këtij muaji në një tjetër takim të nivelit të lartë në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian.